Futbolli vendor ndër vite, pati ndryshime të mëdha e të mira, qoftë në cilësi të infrastrukturës e po ashtu edhe në atë të zhvillimit të ndeshjeve. 1% në këtë fundit luajtën rol edhe lojtarët që vinë nga shtetet fqinje, por edhe nga ata të kontinenteve tjera. Si ky, sulmues ganes. So, my name is King Reku and I'm from Ghana. And why I came to Kosovo? I had a friend. Pse erdha në Kosovë? Kam një shok që ka luajtur për dritën e të kaluar. Ai është Henry, i cili luajti në Super League. Ai më rekomandoi që të vi këtu të luaj për një ekip dhe vendosa të vi. Ekipi jemi parë këtu ishte Flamurtari. Është në ligën e parë, aty ku luftuam për mbijetesë dhe kishte shumë presion, sepse kërkuhej shumë mund për të qëndruar në ligë. Më pas erdha në fushë Kosovë dhe ndjej se qyteti është jashtëzakonisht mikpritës. Njerëzit janë shumë të mirë. Kur dalë për shëtitje, njerëzit sillen mirë me mua dhe duan të kuptojnë se për çka kam ardhur këtu. Klubi ka shumë futbollistë të mirë. Kapiteni është njeri i mirë. Gjithmonë vjen për të biseduar me mua sepse jam i huaj në mesin e tyre. And then I got transferred to a Czech Republic team, Slavia. Transferimi në Slavia Prag, Republikën Çeke më bëri profesionist. Aty më erdhi ndjenja të qenurit futbollist profesionist. I feel very happy because here is ndjehem shumë i lumtur, sepse nuk është shumë e zakonshme të shohësh persona të huaj këtu, sidomos neve që vijmë nga Afrika. Por kur takon dikë që vjen nga kontinenti yt, është shumë emocionuese dhe bëm kurioz të di se pse ka ardhur këtu. Ani pse, shumica e neve vijmë këtu për sport, basketbol, futbol, handbol e volejbol. Nga Kyrgyzstani, Belgjika, Suedia, Turqia, Algjeria, Irani, Rumania e Kolumbia, Irlanda e Kameruni së bashku me Togon, Francën e Meksikën, Lituanin, Italinë e Liberin, kontribuojnë me nga një lojtar të tyre në Superligën e Kosovës. Nigerian, Gjerman, Kroat e Brazilian me nga 3, e kështu me ra sepse përqindja e tyre ka pesh gogja shumë në Superligë. Superligën e Kosovës gjithsej kemi 294 lojtorë, 33.3% e tyre janë lojtorë të huaj, mirë po që kam pasaport jo kosovare, por shumica ose dison nga ta në shtetet si Shqipëria dhe Macedonia e Veriut, ose edhe Zvicra, janë shqiptorë, mirë po me pasaportën e Zvicrës, ose e shtetet e përkohëse. Ndër arsyet pse lojtorët të huaj kërkohen është për arsye se tregu i transferimeve në Kosovë është tepër i ngushtë dhe kjo i detyron faktikisht klubet që të kërkojnë alternativa në shtete tjera, që zakonisht janë lojtorët që vijnë nga shtete tjera të cilat nuk mund të gjejnë minuta në klubet e tyre. Lojtorët që vijnë zakonisht janë të kualitetit të dobët krahasim me atë që zhvilluhet ose me lojtorët që luajnë në ato shtete në nivelet më të larta. Mirë po, klubet e gjenë faktikisht strehimin në momentet e fundit të këta lojtarë dhe normalisht mundemi me theksu se ka një kompleks të inferioritetit për lojtarët e Superligës U19 ose asoj U21, në formë që këtyre lojtarëve t'ju japë mundësia, nuk besohet atë sa duhet edhe kështu gjendet alternativa tek lojtarët e huaj. Edhe a është alternativë e duhur kjo? Nuk mendoj që është e duhur, mirë po në Superligën e Kosovës nuk është që kemi një përqindje tepër të lartë lojtarëve tuaj. Në të kaluarën ka pas fort problematika edhe për këtë arsye kemi janë shfaqur gabime faktikisht në disa pozicione, siç ka qenë në qendër sulmuesit. Për vite me radhë nuk kemi pas një sulmues cilësor për arsye se atë pozitë kanë mbuluar për shembull lojtarë nga Shqipëria, që kanë ardhur në moshë të shtyrë dhe kanë përfituar shumë më të mëdha, mirë po kjo është rregulluar faktikisht me inkuadrimin e lojtarëve të ri, siç mundemi me vërejtje kemi pas rastin e Albion Ramonit, pasaj e të Muhamet Hysenit, dhe këta lojtarë të ri që kanë ardhur nga klubet të rëndë më të ulët tek Llapi ose tek Ballkoni, kanë shkëlqyer dhe për këtë arsye kemi përsëri një eksplodim të këtij pozicioni në futbollin e Kosovës, i cili është shumë i nevojshëm dhe është i mangër në këtë botën.
Mendon se matje precize ka për Superligën, Liga e parë nuk ka një statistik të sakt se sa të huaj kontribuojnë në ekipet e tyre.